Protestat në mbështetje të liderit Partisë Demokratike Sali Berisha janë shtrirë edhe në Itali. Një numër i madh qytetarësh kanë protestuar këtë të martë përpara Parlamentit Italian, ku veç flamurit shqiptar dhe simboleve të Partisë Demokratike mbani në duar pankarta ku shkruaj të lirohet Sali Berisha. Ata e cilësojnë vendim politik masën arrestit kashi liderit historik Sali Berisha dhe kërkuan që dhe Parlamenti Italian të jetë më i vëmendshëm në raport me zhvillimet në Shqipëri. Për mosrikthimin e komunizmit në Shqipëri dhe për qeverimin tamam të parë të doktor Perin. Të jemi këtu për të tregu parlamentit italian vizhvendjen aktuale që ndodhet sot Shqipëria, e cila është kapur komplet nga një grup oligarkësh, hajdutësh dhe kriminalësh të papërgjeshëm dhe jemi në mbështetje të kauzës tonë së Partisë Demokratike dhe të liderit tonë Sali Berisha. Për liderin e opozitës Sali Berisha që e kanë pohuë të drejtën e lirisë fjallës, kur ka demokraci, kur ka liri fjallë, kur lideri i opozitës dhe më burgosët, po për qytetarët e thjeshtë, çfarë mund të ndodhë? Më 13 janar, shqiptarët kanë njoftuar një tjetër protestë në Itali në mbështetje të liderit Partisë Demokratike Sali Berisha.